Live me kryeministrin Edi Rama në episodin e radhës të podcastit Flasim. Një prej ustallarëve më të mëdhenj të letërsisë botërore, Stendalit, i cili i dha një personazhi të jashtëzakonshëm, Fabris Del Dongos, një nga zhgënjimet më mbresëlënëse dhe më tragjike të historisë së letërsisë. Fabris Del Dongo ishte një i ri i dehur nga legjenda e Napoleonit, që u nis drejt Vaterlos me zemrën zjarr. Në imagjinatën e tij beteja ishte skena ku historia shkruan për heronjtë, ku nderi fitohet me guxim dhe ku njeriu ngrihet mbi vetveten. Dhe ai ëndërron lavdinë, ëndërron madhështinë, ëndërron pjesëmarrjen në një epope të paharrueshme dhe natyrisht ëndërron dhe shkëlqimin e tij. Beson se do të prekë me dorë atë që deri atëherë ai e kishte vetëm ëndërruar. Por kur mbërrin në Waterloo, gjithçka shembet. Përballë tij nuk ka asgjë nga bukuria e ëndrrës, ka baltë, Tym pluhur, ulërima, erë gjaku, plagë të hapura, këmbë të këputura, koka të shpartalluara, njerëz që vriten dhe nuk kuptojnë asgjë. Ushtarë që ikin po aq të tmerruar sa ata që sulmojnë dhe pseja humbet çdo mundësi për të marrë një përgjigje. Një heroizëm Imagjinar tretet në kaosin e realitetit brutal. Ëndrra romantike për historinë përplaset me historinë e vërtetë. Dhe historia na kujton pikërisht këtë. Jo sa e rrezikshme është të kesh ideale. Të kesh ideale është e jashtëzakonshme, është e shëndetshme. Është energjia e mirë që të çon përpara. Por e rrezikshme është që idealet t'i lësh të ndërtohen mbi iluzione apo më keq akoma t'i lësh në duar të cilat mund të kthehen në pengmarrëset e tua. Sepse atëherë kur ëndrra nuk bëhet më një dritë që ndihmon të kuptosh botën, por një perde që të pengon ta shohësh atë, ajo nuk është më një ëndërr. Ajo është një makth. Dhe ky është dhe makthi dhe mallkimi i epokës sonë ku iluzionet nuk prodhohen më vetëm nga propaganda apo fanatizmi si dikur, por ato prodhohen edhe në hapësirën e lirisë me pakufishmërinë e mundësisë për të përzgjedhur dhe shumëfishuar nga algoritme që nuk kanë asnjë interes për të vërtetën, po vetëm për vëmendjen tonë, narrativa të rreme, rrugë të gabuara dhe shëmbje të dhimbshme iluzionesh. Sa më shumë zemërim, sa më shumë frikë, sa më shumë tronditje, aq më shumë shpërndahet iluzioni se uh, pak nga pak, duke u shkëputur nga realiteti, njeriu në realitetin e kuruar nga algoritmi, mund të ndryshojë botën. Mund të shëmbë atë që e pengon të jetë i lumtur. Mund të bëjë një kapërcim të ëndërt, pa gjykuar më mbi faktet, por mbi një version faktesh që i serviret pa pushim e pa pushim e pa pushim në ekranin e celularit. Pa ndjekur domosdoshmërisht të vërtetën, por duke u bërë pjesë e një historie të ndërtuar për të, të montuar, të amplifikuar dhe të rrethuar me të tjerë si pjesë e diçkaje që të bën të mendosh se ti po përjeton mishërimin e bindjes tënde të ndarë me shumë të tjerë dhe papritur nuk je më vetëm. Prandaj dhe sot ka shumë njerëz që dalin në protesta me bindje të sinqerta, siç ka këtu, jo shumë larg nga ku po flas, njerëz që mendojnë sinqerisht që duke dalë në protestë po mbrojnë natyrën, po mbrojnë flamingot, po mbrojnë një pasuri që i përket të gjithëve. Gjithçka është fisnike dhe legjitime dhe meriton shumë respekt si si uh, qëllim, por uh, po i mbrojnë nga kush? Po i mbrojnë nga unë, po i mbrojnë nga ne, që natyrën, mbrojtjen e natyrës, zonat e mbrojtura, ë uh, ndalimin e gjuetisë së paligjshme, uh, ndalimin e prerjes së pyjeve, i kemi pasur lajtmotiv dhe i kemi lajtmotiv të punës sonë. Dhe prandaj edhe thjesht thirrja ime është uh, me respekt për motivin, nuk duhet përjashtuar detyrimi për të verifikuar faktet, sepse kur emocioni ushqehet nga gjysmë të vërteta, nga pamje të shkëputura nga konteksti, nga slogane që qarkullojnë më shpejt se provat, nga një algoritëm që shpërblen gjithmonë atë që trondit, jo atë që shpjegon, atëherë idealizmi, dëshira e sinqertë, ë nevoja për t'u shprehur në një komunitet kthehet në instrument, në instrument në duart e atyre që kanë interesa krejt të tjera. Njeriu mendon se po mbron flamingot, se po mbron Zvërnecin, se po mbron Shqipërinë, ndërkohë që po mbron interesat e dikujt tjetër. Për të cilin interesat e Shqipërisë nuk kanë asnjë vlerë. Njeriu mendon se po lufton për diçka shumë fisnike, ndërkohë që është bërë një ushtar në një betejë që faktikisht nuk është më e tija. Ashtu si Fabrice Del Dongo, ai hyn në fushën e betejës i tërhequr nga magneti i një ëndrre fisnike dhe dalëngadalë rrezikon të zbulojë shumë vonë se beteja ku u përfshi nuk ishte ajo që kishte besuar. Dhe mësimi i Fabrice Del Dongos nuk është të heqësh dorë nga ëndrrat, nuk është nuk është të heqësh dorë nga uh, dëshira fisnike që të jesh një ushtar i natyrës, që të jesh një uh, vullnetar në mbrojtje të biodiversitetit, që të jesh një uh, zë, një aktivist në kërkim të një uh, harmonie sa më perfekte mes natyrës dhe zhvillimit. Përkundrazi, është të mos lejosh që ëndrra të bëhet më e fortë se e vërteta dhe që uh, duke u bërë fanatik të rrëzosh mundësinë e bashkëpunimit me faktet dhe me të tjerë që Ti nuk do ta shohësh se mendojnë si ti. Duan të njëjtën gjë që do ti. Flamingot nuk kanë nevojë për turma të rrëmbyera nga histeria e algoritmit dhe të nxitura nga interesa të tjera që nuk janë fare interesat tona, nuk janë fare interesat e Shqipërisë në një betejë të globalizuar, jo se bota papritur u zgjua e alarmuar për fatin e flamingove, por se bota spostoi në Nartë një betejë të madhe kundër uh, presidentit të Amerikës për arsye që nuk kanë të bëjnë fare me Nartën, Dhe gjithë kjo urrejtje dhe ky mllef dhe ky zemërim që ka natyrë politike, ideologjike, çfarë të doni, arsye që s'na interesojnë, krijoi kushtet që të hapet një kanal një revolucion imagjinar për ata që m'u menduan gabimisht që u bë deti kos për lugën e ndryshkur të karrierave të tyre politike apo për partiçkat e tyre të reja që u bënë shumë shpejt të vjetra, të vogla që duan të rriten duke hedhur gurë, duke fshehur duar, duke nxjerrë një dorë, duke mbuluar një dorë tjetër. Unë jam këtu, ne jemi këtu për të bërë së bashku më të mirën për Shqipërinë, për natyrën, për Zvërnecin, për flamingot, por ama për të bashkëpunuar me realitetin, jo jashtë realitetit, për të ndarë së bashku faktet dhe jo për të fluturuar në një territor ku faktet nuk kanë asnjë vlerë. Dhe mbi të gjitha për të diskutuar për një projekt i cili ende nuk është gati dhe për t'u marrë me si projekti mund të bëhet sa më i shkëlqyer dhe jo për ta rrëzuar ndërkohë që ai është në lindje sipër. Besoj që ky shënim ose më saktë kjo hyrje në këtë bllok shënimesh është e mjaftueshme për ta quajtur bllokun të mbyllur për sot. Sepse çdo gjë tjetër e keni mësuar nga burimet e tjera të lajmeve nëse e keni mësuar, por edhe në mos e paçi mësuar akoma, është më pak e rëndësishme se sa prezantimi me Fabrice Del Don. Shumë faleminderit.